Kjo është ura që lidh fshatin Fush Baz me fshatin Karic në njësinë administrative Baz në bashkinë e Matit. Kjo urë ka qenë jashtë funksionit që prej nëntorit të vitit 2014, kur shirat e rëmbyeshëm dëmtuan disa ura në Mat. Dëmtimi i këmbëve të saj e nxori këto urë jashtë funksionit dhe mjetet detyroheshin televizin kapërroj. Pas 6 vitesh bashkia e Matit e ka rikthyer këto urë në funksion të qindra banorëve të fshatrave Fush Baz e Karic. Investimi ka konsistuar në ndërtimin e këmbëve prej betonit të urës në të dy anët e saj, si dhe argjinatura mbrojtëse. Po ashtu është bërë vendosja e shtresës së re prej derrase. Tashmë banorët e fshatrave Fush Baz e Karic mund t'i komunikojnë lirshëm me njëri tjetrin e po ashtu banorët e Karicës të dalin shpejt në rrugën nacionale Burrell-Tiranë.